Fillimet tuaja, koncertet, 15 vite, karriera jote, koncertet gjithandej. E di si themi ne, ne themi njeriu më i pasur në botë, okay, është ai që ka më shumë lekë. Po mbi gjitha, është ai që ka më shumë kujtime. Kështu që e marr me mend sa e pasur mund të jesh në këtë këndë vështrim. Ha? Ke kujtime? Of course, unë për çatë arsye kom bo tatu, do me thonë e firmes, e ekipes, manis. Këto ofër zemrës, do me thonë. E kemë zemrë. Plus of, edhe memories. Ofër zemrë, se zemrë kena pak ma, pak ma posh. Po, është një gjë që i kom thonë djemve, kena me vazhdu desa të i bëjmë 65 vjetë, desa dolin pension komplet. Desa të na lejnë fuqit. Yes, definitely, 100%.